Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Bima e qudirave për shëndetin Të gjithë e keni në shtëpi, por nuk ja keni ditur vlerat e saj. Aloe vera është e njohur nga qytetrimet e lashta si bima me përfitimet të mahniqme për imunitetin. Ajo ka një sërë cilësi shëruese dhe disa të cilave mund tjene të vedishme. Aloe vera përmban më shumë se 200 përbërës biologikisht aktiv që përfshi në polisa aridet, vitaminat, enzimat, aminoacit dhe minerale që nëzisim përthithje në ushqyësve. Nëse nuk e keni ende një lule aloe vera në shtëpinë të uaj, jë sugjerojme që ta mbirë një një, pas i përdorimi saj du të ndryshojë e pamjen të uaj. Nëse keni probleme me fytyrën si dhe organizmin të uaj, mund të përdoret edhe për emergjensa si gërvishtje, prerje, madje dhe plagët dhe trupit. Një studim ka të reguar se aloe vera përmban vitamina në B12, e cila ndërko për prodhimi në qelizave të kuqet e gjakut ofron shumë vlera. Ky është një lajmë i mirë për vegetarianët të cilat shpesh nuk marrin sasinë e duhur të vitaminës B12 përmes dietës së tyre të rregullt. Një tjetër studim ka treguar se të marrësh aloe vera mund të ndihmojë në dispozhmërinë biologjike të vitaminës B12, që do të thotë se trupi mund të përthithë dhe të përdorë këtë në mënyrë të lehtë. Kjo mund të parandalojë mungesën e kësaj vitamine. Aloe vera është gjithashtu një burim i mirë i vitaminës A, vitaminës C, vitaminës E, acidit folik, kolinës B1, B2, B3 dhe B6. Është e pasur me aminoacide. Aloe vera përmban 20 nga 22 aminoacide thelbësore që kërkohen nga trupi i njeriut. Ajo përmban gjithashtu antioksidantë cilëlig që lufton inflamacionin dhe bakteriet është e pasur plot me minerale. Aloe vera ka shumë minerale duke përfjirë kalciumin, magnezen, zinkun, kromin, selenin, natriumin, hekurin, kaliumin, bakrin dhe elementë të tjirë të vlefshëm për organizmin. Të gjitha këto minerale bashkunojnë për të forcuar roketuaja metabolike. Ajo është e pasur me plot e enzima. Aloe vera përban enzima të rëndësishme si amilaza dhe lipaza që ndihmojnë në tretjen dhe shpërbërin e dhjami dhe molekulave të sheqerit një molekull në veçan ti ndihmon në reduktimin e inflamacionit dhe i ofron benefitet të rëndësishme shëndetit tuaj, dhe i mos nguroni të përdojnë atë në dobi të trupit. Aloe vera ndryshe gjithashtu një e cibima mrekulli i bërjes për shkak të efekteve magjike në sëndet. është një shkur e shtatë shkur që vetë të më nga dhe kultivuhet. Gjeli që mbartë kjo bimë përdore në shumë gjyra dhe ka dobi të veçanta. Në këtë video du të lestoj disa pre dobive shëndetsore Ta aloe verës. Nëse dëshironi të bëni detox të trupit, atër aloe vera është nga mënyrat më të mira naturalen për ta bërë të. është me rëndësi të pastroni sistemin të uaj për shkak të ndotjeve ambientale dhe stresuese. Mineralet, elementet, vitaminat prezente në aloe vera ndihmojnë në më mirë që të përbado një stresi. Aloe vera është e mirë për përmirësimin e tretjes është e një rëndësie të veçantë të mbajmë sistemin tretës të shëndetshëm për absorbimin më të mirë të materieve ushqyese dhe mineraleve nga ushqimet që hap. Aloe vera ndihmon duke shtuar absorbimin e proteinave dhe përmirëson rregullisht edhe yndyrshitje. Gjithashtu ndihmon në eliminimin e problemeve dhe bakterieve y humiçore që keni në zorr. është gjithashtu efektive në lehtësimin e problemeve të tretjes siç janë urthi dhe djegja e stomakut. Gjeli aloe vera ndihmon në forcimin në sistemit imunitar dhe shkatrimin e problemeve. Një studimi publikuar në revistën Internacionalet të Imunologjis në vitin 1995 tregui se polisari dhe të aloe verës ka në aktivitetet që mund të mbrojnë edhe shtimin e prodhimi të oksidin nitrik që mund tjetë një përbërës anti-inflamator. Gjeli i that nga aloe vera ndihmon në ulljene sheqerit në gjëm është të vëzhguar se diabetikët që kishin marrë aloe vera për 3 muaj e resht, kishin përjetuar një rënjë të niveleve të shqeqere në gjak dhe përmirësime të kolesterolit total. Janë kryer disa studimet të tjera që tregojnë nësa aloe vera ka përbërës një të mirë kundër diabetit. Ka aftësi riparuese të kolagenit. Aloe vera është shumë e mirë për riparimin e kolagenit. Lëngu aloe e verës furnizon materjet e durat për gjejtëse për mirëbatjen dhe prodhimin e lëkurës të shëndechme, duke ndryshuar lëkura jua e shdoj 28 dit, blogjet u shqyës aloe talo e verës të njëmojnë luftimin e radikaleve të lira. Aloe vera gjithashtu zbut djegjet e vogla, prerjet, gërvishtja dhe iritimet e lëkurës. Aloe vera është do bishme për mirëbatjen e shëndetit të dhëmbve dhe të mishrave të tyre. Veprime dhe saj anti-inflamatore, anti-mikrobale promovojnë shërimin. Ka disa pasta me gjel të aloe verës për dëmbët që përmbajnë vetëm aloe vera që ndihmon e eliminimin e problemeve të gjakderdjes nga mishrat e dëmbëve dhe në ulqërën e gojës. Ka pasur disa studime që i kam të reguar se ekstrakti aloe verës i njëktuhet në gjak, shton edhe transportimin e oksigenit dhe aftësine difuzuese të qelizave të kujqet të gjakut. Në vitin 2000, një studim e arriti në përfundimin se aloe vera ndihmonë në zvogëlimin e sëmundive të zemrës dhe kolesterolit të lartë pasi që përmirson oksidimin dhe qarkudhimin e gjakut. Gjithashtu e bënë edhe gjakun më pak të njitëshë. Duk e ditur se aloe vera ndihmonë sistemin e tretjes, ajo gjithashtu ka përbërës që ndihmonë në luftimin e lodhjes, logështis të shkaktuar nga djetat dopta. Mund të bëjë që të ndjeni më mirë dhe më mirë bajtje peshës ideale. Aloe vera mund të shtuaj energjin dhe të mbaj të freskët dhe aktiv trupin të uaj. Efekti ka të bëj me përdurimin e jashtëm dhe të brënqëm të aloe verës. Aloe vera është përgjitë për zvogëlimin e pezmatimeve dhe largimin e dhimbjeve në nyje. Shmangni, mishin e kuqë dhe ushimet të fërguarat sepse ato janë për pezmatuese dhe mund të zvoglohen me aloe vera. Kjo dujë ofru e lektësime të dhimbjeve të nyjeve dhe të mëshkujve. Aloe vera ka përbërës natural hidratues që ndihmojnë në mirëmbajtjen e lagështisë e lëkurës. Gjithashtu, mban banë një mësin e lëkurës dhe shton elasticitetin, forcon indet e lëkurës dhe më banë lëkurën e shëndechme dhe vezëlluese. është perfekte për luerjen e shëndechme pasi ushqen lëkurën të uaj, pa e bërë të ndyshme. Liron vitamina dhe enzima naturale në lëkurë gjithë që ndihmojnë në, në mirëmbajtjen e pahashit të shëndetit të lëkurës uaj. Aloe vera është një bimë medicinale që bëmë regullinë në trupin tonë. Përdorimi saj është të mjafti rëndësishëm në trajtimin e lëkurës, por jo vetëm kajqë. Kjo bimë përdore zakonisht në industri në farmaceutike dhe atë kozmetike. Gjeli të i dukë shumë i aloe verës përbëhet nga rrëth 96% ujë dhe përdore si një trajtim bimor tradicional për të gjithë botën. është e njohër për aftësine si saj shëruese, hidratuese dhe zbucet të lëkurës. Ajo rritet në vendet me klimat tropikale si dhe në ambjendet të mbyllura dhe të hapura. Ja ku shë janë disa nga vetit të më të një ura të aloe verës. Ofronë përfitimet të mdhaja për shëndetin e flokëve. Aloe vera përmbane enzimat që riparojnë qelizat e vdekurat të lëkurës në kotë. Jo mund të bëni një maskë të mregullueshme për flokët duke përdorur aloe vera dhe vaj kokosje. Shërben si balsam për flokët dhe je patyre shkëlqim dhe butësi. Zvogëlon pranin e zbokthit, krojti dhe kokësh, madje edhe rënjën e flokut. Aloe vera ju ndihmon të umbis në në pesh. Ajo ka lëndushqyë se enzima, aminoacide dhe minerale që ndihmojnë në në umbje në peshës. Ju mund të konsumoni lëngu në aloe verës për shdo ditë. Përdoret për një lëkurë më të lëmuar. Kjo bime mund të bëjmë rekullin në lëkurën tuaj duke e bërat të të lëmuar dhe rinorek ajo siguron ushqim të vazhdueshëm për lëkurën nëse aplikohet në mënyrë të rregullt. Studimet tregojnë nëse bima aloe verës mund të përdoret për kontrollin e presionit të gjakut dhe të diabetit. Ideale do të ishte të konsumoni 2 lugë aloe vera në ditë për të kontrolluar nivelin e lartë të sheqerit në gjak. Por nëse konsultoheni me mjekun tuaj do ju udhëzon se si duhet ta konsumoni. Aloe vera shërben për të trajtuar edhe prerjet e lehta sipërfaqësore të lëkurës dhe djegjet. Kjo bimë është mjaftë e pasur dhe konsideruese një trajtim efektiv për reduktimin e shkallës dëmtuese të lëkurës uaj. Andaj edhe ekspertët këshiloj në përdorimin e saj në teknikat të ndryshme riparuese për shëndetin të uaj dhe mosguroni që ta përdorni atë në vazhdimësi. Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mos zëvëndësoj në këshilat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit shëndetsorë dhe nuk ka në përqëllim që të mbulloj në të gjitha përdorimet e mundshme masat para prake, ndërveprimet, ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasit ati gjonit këtë video, do dujëftuja ati bënit like, dhe të shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miq të tuaj.